Zoti Basha, mendoni që ky shkëmbimi i fundit, kohëve të fundit me zotin Rama nëpërmjet TikTokut e dëmton më shumë figurën tuaj, edhe për shkak se nuk është fusha juaj, pra është fusha dhe loja e kryeministrit të bëj ironi, të bëj batuta, të shkoj përtej gjës, madje edhe duke nxjerr meme ose duke krijuar meme të tilla siç është kapi min tan dhe të fqinjve, një bien, një ngrihen, dhe mendon që kjo gjë ju ka dëmtuar? Domethënë TikToku ju ka dëmtuar apo ju ka forcuar? Dhe mendoni se nesër kjo gjë do t'ju kthehet në votë apo do t'ju kthehet në një paragjykim që vjen edhe mbase vjen edhe nga elektorati juaj, po vjen edhe nga brenda partisë. Dhe mos harrojmë që ju jeni në koalicion me disa parti të tjera. Dhe kjo gjë sigurisht që do të ketë koston e vet në ditën e votimit, në 11 maj, meqense keni merak edhe bëni edhe thirrje edhe në momentet që po diskutojmë bashkë. E para, në përgjigje të kësaj që sapo ngritet, kjo që merr vëmendjen e një pjesë shumë të madhe të publikut dhe pothuajse gjithë rinis, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në diasporë, edhe në Kosovë dhe Maqedoni e kudo tjetër, është vetëm një pjesë e angazhimit tim politik. Pra, pa diskutim. Nga pjesa e më e madhe e analizëve është cilësuar si humorizi. Pjesa më e madhe e analistëve janë ata që nuk shikonin programin kur unë shpalla me 1 qershor. Pjesa më e madhe e analistëve janë ata që nuk guxonin të komentonin për 1 vit e gjysmë kur kam çuar ligjin për vettingun e politikanëve, që të ndahet shapi nga sheqeri në parlament. Janë ata që nuk kanë thënë një fjalë për propozimin që kam çuar në parlament për heqjen e imunitetit. Janë ata që nuk kanë thënë një fjalë për programin ton antikorrupsion, për themelimin e njësisë të sekuestrimit të pasurive të vjedhura. Pra njerëz të cilët në përgjithësi i bien gajdes ose të pushtetit, ose të asaj pjesë të opozitës që bën pazare me pushtetin. Pa pritur, kur panë që ky komunikim thellësisht politik u bë viral, sepse është bërë viral, vetëm në Facebookun tim, me qara fjala, se s'kam përdorur TikTok, vetëm Facebookun tim janë 20 milion, mbi 20 milion klikime, që do të thotë në eteri... Klikimi nuk përkthehet në votë, Jo, po flas për komunikimin. Flasim dhe për votën, për pak. Kur flasim për eterin mediatik, bëhet fjalë për qindra milion klikime. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë interes. Pse është interesi? Dhe këtu jam pjesërisht dakord me ju. Mos brenda natës unë u ktheva në një komedian profesionist, absolutisht jo. Interesi është sepse unë po them një të vërtet, që kam vite që e them me retorik të drejtë politike, dhe vazhdoj ta them prapë dhe me retorik të drejtë politike, 5 herë në ditë, sot para se të vija këtu në takimin me strukturat tona në pezë, po e them dhe në një gjuhë të thjeshtuar, të kuptueshme për rinin shqiptare dhe për një pjesë të elektoratit shqiptar që nuk ka durim më